Pas ditën e së entes, përfaqësuesja Kuqezi zhvilloi një ndeshje stërvitore me përfaqësuesen U19 në stadiumin e Teutos Niko Dovana. Trajneri Kuqe provoi në pjesën e parë të ndeshjes formacionin që duket se do të jetë baza për ndeshjen me Danimarkën, një i ngjashëm atë që luajti ndaj Kipros, me dyshen sulmuese Sali Bogdani, mbështetur nga pas me Skelën, Durën, Bulkun dhe Agollin. Ndërkohë në repartin e mbrojtjes të Stojcanën dhe Curin në qendër, ndërsa në krah Lilën dhe Dallkun. Për dy ndeshjet e radhës trajneri kroat nuk do të ketë në dispozicion Kristi Vangelin, i cili është dëmtuar rënd në gjuhë gjatë një seance stërvitore. Pas përfundimit të kësaj ndeshje, e cila u fitua me rezultatin 4-0 nga përfaqësuesja A, trajneri Kuqe në një intervistë për Top Channel nuk është shprehur shumë optimizëm nga loja e skuadrës së tij. You know, we want to see something. Sigurisht në këtë ndeshje un kërkova të shija diçka dhe të bëja disa eksperimente, të testoja disa gjëra pasi më duhej ta përdorja këtë ndeshje që të përmirësoheshim. Nuk jam i kënaqur se nuk luaj të mirë. Nuk luaj të mirë individualisht, por diçka më mirë si skuadër. Unë e kuptoj që lojtarët janë disi të lodhur dhe në ndeshje të tilla stërvitore nuk janë shumë të përqendruar, por unë mund të them se duhet të jemi 100% të fokusuar në stërvitje, ashtu si edhe në ndeshje të tilla miqësore, pasi kështu mund të përgatitemi mirë për ndeshjen që kemi. I pyetur nëse ka ndonjë repart të veçantë apo ndonjë lojtar i cili nuk i ka përmbushur këshillat që ai kishte dhënë, trajneri kroat tregohet i kujdesshëm dhe nuk i shton dozat e kritikave. Më duhet të analizoj më mirë këtë ndeshje. Ndoshta një ditë më pas më duhet ta diskutoj këtë lojë dhe ato çfarë vura re me lojtarët, pasi duhet marrim gjërat me më shumë seriozitet në këto seanca stërvitore. Nuk kam parë ndonjë sinjal pozitiv, sidomos në këtë ndeshje që zhvilluam, por e përsëris se këto ndeshje janë të mira për mua për t'i analizuar së bashku me skuadrën. Ndoshta pasi t'i analizojmë, mund t'i marrim gjërat më seriozisht dhe mund të përmirësohemi në lojën tonë. Do të ketë dhe rreth 5 ditë deri në ndeshjen e 9 shtatorit me Danimarkën, ku trajneri Kuqe, edhe pse ka theksuar disa herë se do ta kemi të vështirë të fitojmë, shpreson të paktën në një lojë të mirë të skuadrës sonë përfaqësuese. Deri atëherë ndoshta do të jenë sheshuar dhe këto pa kënaqësi, apo do të jenë rikuperuar problemet aktuale që sheh Josip Kuqe, ose siç thot ai vet, skuadra do të ketë marrë gjërat më seriozisht.